Dëgjoni edhe një të fundit të bukur nga Lushnja, ju çojnë selam. Na sollën ne, se nuk ishte të fortë Lushnja, na e sollën nga Shkodra ne të na ruante policinë bashkiake, kryetarin e policisë. Erdhi Jarani, na kërkoi pilaf. Dini gjë pse e hoqën Jarani? Kërkoi pilaf, pilaf. Po do pyetur e donte me lëng apo me shumë lëng? Pyeteni çik Jarani pse e hoqën e puna. Aaaa! Bashkia Lushnjë, dashka pilaf Lushnjë, eh? Oh, oh, oh. Bravo Jarani. Se kishe marru lushnjarët për policë edhe erdhi Jarani nga Shkodra donte pilaf. Pyeti kujt i dërgoi mesazh Jarani. Pyeti Ardit, merru me këtë situatë. Se e maskoi këta shokët tu, e vetëm e hoqur mjaftuan me dorëheqje. Ja ça ndodh Lushnjë, që ta dish ti. Mos te për shtyllat e Karakaçit e për rrugët. E kupton? Po shikoni se 100 milion lekë të vjetra do që të shpëtoj gjithë ajo resortet e palasës se nuk mjafton tuneli, se do kalosh përpara te pushimi shoferi. Do 100 milion lekë të vjetra që të shpëtojnë qindra jetë njerëzish dhe qarkullimi të bëhet normal për të ardhur te Vlora jote ku je ti, se nuk vjen dot në behar. Ja kaq, faleminderit.